Gjozuj Fiori ishte 6 vjeç kur familia e tij u shpërngul nga breshja e Italisë për të jetuar në Shqipëri. Prindrit u vendosën në Lezhë dhe punuan pranë kishës katolike, ndërsa Gjozuj ndoqi shkollën në Shqip nga klasa e parë deri në universitet. Unë qysh momentin e parë që kam ardhur në Shqipëri, unë ka pëlqy, me thënë drejten. Nuk e di pse, ndoshta se më duke shumë e paprekur si fëmijë, unë gjithmonë kam pas pasionin për natyrën dhe kafshët. Gjithmonë ka pëlqy dhe më vështirësi kam pas vështirësi ambientimi, sepse nuk disha gjuhën. Dhe pastaj kam edhe shiu përveç vështirësisë dhe mikpritjen e shqiptarve. Unë vërtet mund të jam dëshmitar që vërtet shqiptarë janë mikpritësa. Pasioni për kafshët e nxiti të studioj për mjekësi veterinare.